Art Folk. Мой тремя миро тербаче, о миро, о тремя миро, мой тремя миро. Зьет шипоня те тербаче, ле пасурия е паштеш ме фольклори тлям. Moje ritura bonjake. Ndaj, ne i cilësojmë grupi i vajzëve tërbaçit, sepse mesazhet që ato japin janë të tilla. Bollë të gjake, rritë të ndera, në namoj, shqipe moj. Që ta transmitojnë breza këtë mirësi. Janë 10 shqiponjët e Mareçikës për këngë labe, janë 10 nga Miro Tërbaçet e folklorit tërbaçiot. Unë shamin e zezë, e preva shqiponja, ja që pa flamurit, shokve tua dërgoja. Gëzuar 2017, me rastin e festave të fundvitit, të shtunën dhe të djelën, vetëm në ekranin e televizionit Apollon.